Okej, okay, kemi ja 2-3 raste të përndjekjes ligjore të atyre që akuzohen për blerje vote, po janë shumë pak krahasuar me gjerësinë e fenomenit. Tjetër, a është vënë njëri para gjyqit? Kemi denoncuar ju? Po, ja, që të denoncosh. Duhet të kesh dëshmirtar të gatshëm që mund të shkojnë para. E po dhe ata që të shkojnë para drejtësisë duhet të ketë denoncime se duhet të ketë denoncime ose duhet të hetojnë, sepse drejtësia vjen punë, institucioni i drejtësisë vjen punë edhe vetë. Pa duke përgjuar, duke, si thua, e kërkuar në mënyrë aktive denoncimin. Nuk mund presim vetëm nga qytetarët. Dakor, po duhet të ketë një indicie se kështu me propozimin. Indicet janë, indicet janë indicet që mjaftoni të shkoni të takoni njerëzit nëpër qytetet e fshatra gjatë kohës zgjedhjeve dhe të gjithë ata do të thonë se kanë dëgjuar për njerëz që blejnë vota ose kanë dëgjuar për njerëz. Unë, domethënë, sa raste ka kur po drejtësia nuk vepron me hamendësime ose me propozime që janë në Shqipëri vjen vota, duhet të ketë diçka reale. Hamendësime janë, si thua, gjëra që njerëzit kanë dhe drejtësia mund të përdorë si indicie, jo si prova, si indicie për të hetuar. Prandaj drejtësia do provën, kurse ne si ka mundësi që unë ne mund ta shohim, por duhet ta unë jam aktivist, takoj gjatë fushatës qindra njerëz, në mos më shumë, që më thonë unë punoj në administratën publike dhe më kanë thënë, po s'bëre 30 vota partinë, do të heqim nga puna. Kjo është keli i ligjit, ky është kërcënimi i votuesit. Ky është cënimi i demokracisë. Si u shkoi njëri para drejtësisë për këtë gjë? Sa parti u premtojnë votuesve tyre potencial, po fituam ne, ti do fillosh punë në dogan. Si mund të fillosh punë dogan kështu me, si thua, me pilotim politik. Pa gjitha këto janë shkelje të ligjit, kodit penal, janë faktorë që cënojnë demokracinë dhe nuk kanë të bëjnë drejt për drejt me kodin zgjedhor. Shkojmë edhe kodin zgjedhor, por mendoj që problemet më dha janë tek mënyra se si partitë e vjetra në pushtet ose në opozit përpiqet të kërcënojnë ose të miklojnë në mënyra të paligjshme dhe të pandershme votuesit. Dhe unë e pres reagimin në këtë rast jo nga partitë që do bëjmë kodin zgjedhor, por nga institucionet e drejtësisë. Tani po duam shkojmë edhe te kodi zgjedhor.